Kiss Express nga ora 7 deri në orën 9. Prem këngën Elvana Gjatës se neve jemi la follow këtë mëngjes. Si ne si. Se ne pulluam. Po jo, se kemi thënë faktikisht 7 fiksa dhe kur është 7 e 1 minuti, se tash për shkakun nuk quhet 7. Tash i them vërtetën. Në 1 minutë njeriu për shkakun mund të kryejë një operacion që mund të shpëtojë jetën. Ose mund të bëjë një vetvrasje. Da, shikoj mendja e kësaj. Po ti ç'ke? Në ose mund bëj një vjedhje transakcioni për 300 miliard e 500 milionë e 800.000 euro. Ose mund të bëj një grabitje të shpejtë në bankë. E ka mundi të jallëzit të po, për një minutë edhe unë. Mund të heqë ose mund të vëj syzët e diellit. Po jo për një minutë, ja. Për një minutë sa mund të bëjmë ne? Çanta, pra. Një minutë për shembull. Mund të bëjmë çantën, ti grabisin dikujt. Për një minutë, për një minutë, për një minutë. Mund të pijmë një çaj, kafe. Për një çast antidepresiv. Mund të pijmë një kafe. Po, ja, një kafe për një minutë vetëm me vdek. Sa as italian se për një minutë. Nëse. Verë, ë? Shikoj se janë nxirja, fillon nxirja, një kraj zi, një kraj. Të lutem jashtë kulisë të dinë nga zhvillimet politike të komentuara nga Nirtili. Po, tash. Nuk është vetëm profesionist në sport, për një tjetër. Po ti çke ti kështu? Spartak Brahoton dhe Tam Prifti, se kemi kolegë ne. Tam Prifti. E kanë marrë të tjerët, e kanë lënë këta. Tash e kanë lënë. Ishin ato. Aha, çimka. Dhurat thotë Entel, ato dhurat e voçkla. Çimkat. Në i tembe i voçkel kështu. E, ja, ka këto, këpë sotë e mija. 7 milion euro. 7 milion euro, e. E, njerëzi, për shumë nësë kemi 7 milion euro në gjepë. Imaginohet, e, 7 milion euro. Se kështë e po me 7 milion euro. Në keu, për që kemë arrogën. Po, një se këpa, me mirë bje fjalla, se s'po flasë për vete, po flasë për tjërë. E, ti për shumë qëta përshë me 7 milion euro? Ka njërës që logaritë i 700. Qa ëndra, shi e pikë mëgjesit, për të sa o zjova, s'kam një orë. Ushin me bora bora. Pa, për lehër e këto, këto së diskutohen. Kemi ndruar e me në spitak të ushtarëk. Po pra, jeshtë ndruar e më një ti. Se kemi vendosë isha... pushime në bora bora. Kështë thashë, me mama të? Apo s'kam sënë? Okay. Rashku, je, yeah, më pushime bora bora, thashë. Nëse, përse me 7 milion euro, unë do... Sa shumë gjëra do bëja. E para e do bëja e jatë. Po, jo me 7 milion, 7 milion euro. Do më të ne. Nja 1 milion euro. Këtu blinë të jatë, do më blinë të edhe mua një dhurat vogël, një jatë. Një jatë. Po, i kam zhjetë, dua pak një nuanca në rozë. Po, pas taj, do kishtë të bësha një vilë stili romak me kolona dhe do jetoja me sklever. Tomorrowland. Tomorrowlandin. Po, ne të ishë si bosa të ere me 500 euro në gjepë. E di sa të bëja unë, nuk e di pse kam një dëshirë shumë idiote. Do të bëja freskë. Kam dëshirë shumë idiote, për shumë të jetoj në stilin në romak, si në kohën e mbretërve të Romës. Se ke parasysh, për shumë, me ato të bardhat, shumë, me sklever, e kupton? Me parakalim. Se di pse... Se fundi a fundi çfarë ide ka, domethënë çfarë ndryshimi ka punëtori i sotëm për shembull? Çfarë ndryshimi ka punëtori i sotëm me një skllav dikurshëm? Thjesht atyre si jepshin rrogë, më duket, apo jo, jepshin rrogë po jetoshin te shtëpia e atit të madhit, e kupton? Flenin aty, ishin gladiatorët, e kështu gjërash. Ishte si bi Harlemi, çfarë bie? Ishte shfaqje teatrale. Ishin këto që bënin koncerte shfaqje. Ali Pashaj. Po jo, Ali Pashaj prapë ishte romak. Një bas të lutem për pak prezullëk palme. Pa drejt autori. Ua, roba, kini. A mama, të drejt autori, ta sa liki qove Michael Jackson, ta 30 mil lek, ta në vit. Madonna dhe të tjere. E pash një erë, ta mamës gëto linqët Facebook. Nese, nese. A bënd të Jenny Jackson për shumë pash. Që shkjo, turpi zotit. Që shkjo, a kumë. Tu duke bërë për shumë që të ndaloj që këngët e sajtë të transmitohen në Shqipëri. Ti që është 30 mil lek. Sa po e të gjoj Michael Jackson këtë gjë, u qua. E, mund tjetë me një bërë e borë, e kështë të nejtë anë, për shak taksave. E, ka t'iku në i suzi. Ta shti, denari o që dorë.
është e dorë për faktin se thotë që parlamenti nuk ka pranuar të jetë një parlament, pra ka patur frikë nga një KSZ e cila pra nuk e ka një palë shumicën, po shumicë domethënë ngelet një KSZ e balancuar. Denarin e duhet ta përshëndes, kam pas profesor. Jo, s'e kam pas profesor. Domethënë më jep mësim, po mos më ka pas, por e njoh. Njëri shumë i mirë, shumë interesant. E di ndonjëherë më pëlqejnë njerëzit që japin dorëheqje kështu se fundi e fundit njeriu çaj mbetet fund fare. Se është dhe një foto që shpërndahet në Facebook në kujtua, si një njeri me shumë para, ashtu dhe njeri pa para fare, në fund fare, dhe shkojnë të një grop. Të një që vëndë, thuaj, po lanë i para më njanë për fëmijët. E, po, hajtë më lëri këto situata, pa kam fjallën që aty e kemi vëndin. Që që njëri në badë mund për ti qka njëtë. Shkërkimi antarit mu hoto lësëriz, të pacimi që u bëmë pas, i zvonës kryetarit të Biba. Në fakt, këto debate të PD, LSI, por që ka filluar dhe të ketë një hakmarje posë LSI, kanë zbritur diskutimet edhe në nivelin lokal. Dje pati një ledhje urgjente të pasakon të antarve të këshillit të Partisë Socialiste dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim të Bashkisë së Tiranës në Hotel Tirana, me një mbledhje urgjente që referohe, pra kërkuan mbledhjen e këshillit bashkiak jashtë rindit të ditës së 7-ave të përcaktuara dhe në anën tjetër paraqitjen e një mocioni për shkarkimin e kryetarit të këshillit të Bashkisë së Tiranës pra Njazi Kosovrasti. Dhe pra nga e gjithë situata nga socialistët e quajtur si blokad në rastin konkret në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si uzurpim të pushteteve për faktin se kemi largimin e muhës në pas vendimit të LSI, është një situatë që po zbret edhe në nivele lokale dhe kjo për bashkin do të thotë shumë sepse me shumicë vota të PS-së LSI-s mund të shkarkohet do të Kosovraci, megjithëse unë nuk jam juridik, do nuk kam njohje. Po, juridikisht. Juridikisht për të mbi procedurat nëse është legjitime, por pyetjeve që ne kemi për këshilltar nëse është legjitime që të kërkohet shkarkimi në këtë kohë një kryetar këshill bashkiak dhe pas tyre diskutimeve kanë quajtur tërësisht legjitime. Nëse kështu që e kanë quajtur si një formë hakmarrje ndaj ajo që ndodh në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që vetë nga LSI-ja dhe po sojë është quajtur si një institucionet më të rëndësishme të zgjedhje, madje edhe ambasadorët, ambasada amerikane vetëm aty kanë qenë shumë e prerë disa herë për të thënë që nuk duhet preket KQZ-ja. Ka ndodhur një atentat në orët e vona, shëlluar një biznesmen, 38 vjeçar Lulzim Koka. Unë se njoftë të personalisht. Dollën fjalë të para që kishte një qenë tregtare, nuk e di, qas nuk u fol. Për këtë personazh, po tash si fundimisht në spital ka. Mos e ngatron me Lefter Kokën? Jo, nuk është ai. Më ka shpëtuar? Biznesmen, policia e ton hakmarrjen. Më duhet të shoh në brondësi sepse nuk e kam informacionin, por kam përshtypjen se nuk është në jetë më, gjithsesi. Qëllohet me 4 plumba, thotë. Po pra se dikur ishte quar në spital ushtarak. Është me origjinë e Beratit, ndoshta vllai i tij. Si ka ndodhur? Vazhdon të jetë në rrezik për jetën. Është akoma gjallë. Po shikoni më informacionin tek Panorama, i referohet lajmeve të pas mesnatës dhe nuk kishim informacion se si ishte gjendja e tij shëndetësore sepse është quajtur si një atentat, pastaj nuk kam më në faqe të parë diçka. Ne shpresojmë mos shkojmë në gjendje shëndetësore, duke uruar, duke shpresuar që të kaloj kjo situatë. Edhe të zbardhet patjetër si situatë. Ndërkohë kemi telefonat në linjë, mirëmëngjes. Po s'të mora vesh, njërë më thejë kështu, njërë më bërë kështu, njërë kështu. Gazetat kaluan. Okay, okay. Kjo është e rëndësishme. Okej, okay, në regull. Ndërko, lajmet... Më falë? Po. Ambasadori së bojës vërë faktë. Shiko, më përqe një fotografi. Pse të thonë hju? Nuk asë si është makina ora njëzër. është një titull që të përgjysmojnë taksa e makinë, falë 5% prapa mbeturat. Ndërko që ka dalë një makinë ora njëzër, do thonë jo. Ata faqo se nuk e kam parë mirë. Po ose kanë djerë për dasha mirësi, them unë, se nuk besoj, do më thonë. Ne jemi kolegë para së gjithash, pasaj ora gjendet kudo, kjo është ideja. Kështu që paktën pranën për këto pjesë. Ky është lajm. Por është ka. Po ishte shumë interesante. Ne jemi krenar, do më thonë do ta kuptonë. Kështu që neve na bën të ndihemi mirë. Ndërkohë unë lexova, me gjithë se nuk është ende shumë publike ose për shpjeguar detajet,
që ambasadori i OSBE-s, Eugen Wolfert, ka dhënë dorëheqjen, por që arsyet mbeten të paqarta dhe që zvendësimi i tij duhet bëhet para datës së zgjedhjeve. Mos lidhet me raporte OSBE ODIR, me debate OSBE qeveri. S'di. Okej. Okay. S'di. Ka dhënë pak ditë më parë, ka dalë, në fakt pak ditë më parë ka dalë dhe në një konferencë për shtypë për të komentuar, për të argumentuar mbi ngjarjet politike në vend, por që nuk është të, nuk ka pasur të tjera informacione mbi këtë dorëheqje aq më tepër kur bëhet fjalë për një situatë të tillë që vetë ambasadori Wolfert ka qenë mjaft prezant për të thënë edhe për paraqitjen e raporteve, por për të dhënë edhe argumentet e tij për argumentet e tij për situatën politike, ka qenë i angazhuar edhe në kodin zgjedhor, në hartimin e tij. Rekomandimet kanë qenë të shpeshta, shumë prezant, ndoshta ambasadorët më prezant që e kishte gjithmonë një argument për të thënë ose të paktën për të përcjell mesazhet e faktorëve të ndërkombëtar për Shqipërinë. Por kjo Arvizu mbetet sigurisht edhe ai personi që i flet prerë, i jep mesazhe të qarta, ashtu si një amerikan. Ka një lajm shumë çuditshëm në fakt që thotë email nga Washingtoni për ambasadën në Tiranë në orën 3 të mëngjesit. Është titull në gazetën shqiptare. Në fakt edhe thotë SBA Porter marrin mesazhe kur dilin në media ndërkombëtare dhe eshton të shqetësuar për votimin në kuvent. Holt Kemper na injoruat. Holt Kemper është ambasadore gjermanisë në Shqipëri. Domthonë pse votimi në kuvent i referohet votimit për emailin në orën 3 të mëngjesit. Janë si prejgjese të neve më raportime që kohen sepse do me thonë neve ata janë pas në eshë e të mesh me i kemi hyrë dhe rëngojnë Amerikës ata janë nuk përna ndryshon do të njeri nuk përna ndryshon do të njeri mëndjen qa qfar imajji qa imajji kesh bo nuk e di jemi në situatë shumë kështu do me thonë që Amerika që na do për i këthejmë shpinën edhe mës me pas dhe atë na poshtoj Turku do Greku këtë rast e Turku Turku ka po mi prej këtë vlizërit e ua me këtë teori dhe peshku nuk e kam më thonë publikisht kemi të kuar për një material vlizër, vlizër 500 vjetë poshtuar tashi, hajte të më shpërblej vlizër si të më shpërblej vlizër po të më shpërblej pra ju e së shërse pronave po do më thonë 500 vjetë 500 vjetë është një kallë shumë e madhë një shtëpi në Turqi në Ankara për shumë kjo, zdoj edhe 7 milion euro duan kam takuar dy parlamentarë nga Turqia, Turq dhe për një aktivitet që bëhesh në Shqipëri për një pamirësi edhe kur i pyta pritë mësë është interesante. I dhe është për shtipi e keni për Shqipërin, për pasi kemi përfunduar intervistat që limin e të tjere tjere. Shqipërin tha në zonë, tha në po unë jam deputet, tha, ka rreth 100 qytetarë që janë me origjinë të hershme shqiptare. Dhe për ne, tha, shqiptarët atje, janë si vleze, në sensi që kemi një bashkëtes të mirë, me i shojmë afër e tjerë. Po, kur ka thënë të tjetër, në shtë i thashtë si duke Shqipëria, se si ka ecur, kur ka qenë erë fundit që e ka vizituar dhe ta, Shqipëria ka ecur prip, me hapat mira. Në momenti tha që ju jeni mirë, që ju esni mirë, ta edhe ne në Turqi gëzojmë. Shqipëri. Tash seriozisht e ke për këtë. Edhe unë gëzoj kur serë për të vim bashkërë. E kam sinqerisht, ta, në qofë se ju esni mirë. Shikon, mua më duke në shumë të shtirë, rajt, ose ti pëse. Për ju veta, sepse ne jemi kaq të afërt. Se jemi baza jonë. Jemi kaq të afërt. Ushtarake. Kaq të afërt? Të afërt. Tashi deri diku edhe kam kapur me zur graure po. Dikur. Tashi flasim vërtet. Ne ta duam Turqinë, me të tjera pastaj do më janë. Nëse gjithsesi, domethënë nuk ka gjë të bukur, nuk ka pas gjë të mirë nga pushtimi, ja, asnjëherë po. Ka një kaos shumë që ka pushtimin vjen më shumë edhe për shkak të fesë. Për mendimin tim. Pasi, domethënë në këtë Ballkanin perëndimor, muslimanizmi domethënë bizotron në Shqipëri edhe në Bosnjë. Po ti shikosh, të gjitha marrëdhëniet që krijohen, pavarësisht se ndoshta nuk vihen motivacioni fetar si kryesori, janë fiks. Por është kështu. Nëse ne jemi të zgjuar dhe kështu që kemi shumë logjik groteske. Kalojmë në një klip. Baronesha më kujtove dje. Baronesha. Tha e bërë si baresh, tha shumë të shumë të shumë baronesha.
Sa më kujtu baronisha e shtu. Isha e rap për të dhënë. Ne, se gjithës si. Ta shëllëzot para shikove të ardhë mendim. Duke uruar një ditë të bukur e njerë. Folëm, e ti se kemi folërës e për 5-5 dita. Do më thënë, me kuptimin që do thoni ju kur uzjuat që jeni duke. Ora 5, jo më shumë, jo më pak. Ora 6-10. Ka ca lukës të tjera, s'ka flok të gjata e tjera gjora. Po, nese. Dhe kështu, nese, të urem një ditë në barë, së më duke të arrua. Po, rëndësi ka që tjeni me ne. Pas pak, ma njëra du të sjeli gazetat. Ka titull të bukur, ka titull interesant, ka lajme pa fundme, kështu që besoj për gjithë interesuarit, unë i ftoj të ndiqni në Mëngjes Express. Pse? Pse? Se po na fosim tigrë. Zhvillimet kryesore të pasqyruara në të përditshmet tona, panorama shkruan plagosit rënd, atetati që llohet me 4 pluma biznesmeni. Tiran, Lulzim Koka, 38 vjeç, nga berati që llohet me pistolet në një lokal pran gardës. Policia heton hakmarjen, detajet mbi pistat e hetimit mbi këtë ngjarje të ndodhur në Mesnat, në faqen 11 të tjera detaj. Militantët e Parti Socialiste para shtëpisë së Islamit Bishga spendohen për debatin në kuvend. Një grup të rinjsh nga Fresh
fyen deputetin Islami, ishte presion psikologjik, Rama të përmbahet. Mbi situatën, pra mbi protestën dhe në anën tjetër reagimet përkatëse të zotit Islami, por edhe nga detajet të tjera mbi këtë protest, në faqen 2 dhe 3 natë përditshme në Panorama. Shohim të tjera zhvillime të pasuruara në këtë gazetë, makinat taksi përgjysmuar që nga 2011 falen gjobat. Diskutimet në Komisionin e Ekonomisë dhe kalimi projekt ligjit në faqen 9. Do rriqet në kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, PSLSI, hak merren mbi bashkitë debatet kur rrethe në Tiranë është kërkuar largimi i zotit Kosovrasti. Ambasadori i OSBE-s Wolfart jep dorëheqje detaje janë ende mister mbi arsyet e vërteta në faqen 7 dhe materiali plot. Mësuesi nxënësia në banesën time për not më të mirë arrest me burg, mësuesi dje në gjykatë për masën e dhënë nga gjykata e lexoni të plot artikullin në faqen 14. Nga Selia Blu Berisha, kur isha fëmijë, ndroja të bëhesha kritik letrar në faqet 16 dhe 17, libri bombajt dhe detajet të mbi fëmirin dhe deklaratet e zotit Berisha. Shohim së bashku opinionet pas qëruara në këtë numër të Panoramës, marrëveshja Rama Meta si çështje morale nga Fatos Lubonja. Socialistët te porta është një opinion nga Edi Lesi. Një arsye më shumë për rotacion politik është një opinion nga Dr. Vangel Tavo. Çmimi britanik dhe shkrimtari Kadare nga Sadik Beiko në faqen 20 edhe materiali plot. Shohim titujt kryesor të përditshme Smapo. Mapo hapet me melovizjet Meta Rama hakmeren për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këshilltarët bashkiak të Partisë Socialiste dhe LSI-s në Tiranë vendosën mbledhje urgjente për shkarkimin e njazi Kosovrastit. Zhbllokim qarkut të Fierit dhe shkarkim për të gjithë drejtuesit e këshillave vendor të zgjedhur dhe me mbështetjen e LSI-s. Në kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba i propozuar nga Partia Socialiste i jep dorëheqjen të shërbej ky akt vullneti personalimi si nxitje për reflektim. Opozita drejt bojkotit të kuvendit Edi Rama në grupin parlamentar, Partia Socialiste do të rikonsideroj marrëdhëniet me kuvendin në faqen 3 dhe 4 të gjitha lëvizjet, jo vetëm në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku kemi edhe dorëheqjen e zotit Biba, por në anën tjetër edhe kërkesën për të hequr nga detyra pra sekretari i Këshillit Bashkiak të Tiranës zotit Kosovrasti. Atentat me 4 plumba biznesmenit të betonit plagosit edhe një gardist. Lulzim Koka, drejtor ekzekutiv i një kompanie të madhe, është plagosur në afërsi të kodrave të liçenit. Dëshmitari, autori ishte i veshur me kostum sportiv me kapuç. Hetimet në pistat e hakmarrjes. Të plot informacionin nga aktualiteti e lexoni në brondësi të gazetës MAPO, gjithashtu edhe për gjendjen shëndetësore të biznesmenit. Një grua qëllon fqinjin pas xhelozisë së të shoqit. Idris dhe Dallandyshe Pitarka arrestohen për plagosin e babait të 29 vjeçarit të akuzuar për ngacmimin e bashkëshortes. Buçi nuk kam asnjë lidhje me atë grua. Gazetari Arben Vata sill librin Kohë mashtrimesh në faqen 12 botimi UE të pres. Bostoni dhe teoritë për autorët e masakrës është një tjetër material nga Boston Globe që gjithashtu e lexoni në brëndësi të MAPO-s. Legjitim, koment nga Fatos Tarifa, shkrimi historisë i akt politik është një tjetër koment nga Enika Abazi, që materialet e detajuar ishin në brëndësi të kësaj gazete. KZZ dhe qendrat e votimit si ndryshon përbërja pas lirimit të muhos. Ngujohen akademikët, pas lafes dorëhiqet edhe me mushaj. Nisë në fshetësi të plotë diskutimi për standardin e Shqipes. Shezaj Rokaj, këshilli nuk ka fuqi i vendimar se në faqen 13 diskutime dhe dorëhiqet nga grupi punës për rishikimin e standardit të Shqipes. Për gjysmohen taksat e makinave, falen 50% të prapambeturat. Afër dhe larg, arsyet pse terrorizmi nuk mund të fitojë. Rubrikën Afër dhe larg e lexojnë plotë në faqen 2 të kësaj gazete. Lëmapun për të vijuar me titujt kryesor të gazetës shqiptaria.com. Bllokohen zgjedhjet, shkruan gazeta. Tensionohet situata pas kërkimit të antarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, duket se ka një vendim politik të opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve drejt krizës dorëhiqet nën kryetarin. Departamenti i Shtetit sill në Tiranë zyrtarin e lart. Arvizu i shqetësuar email Departamentit Amerikan të Shtetit në orën 3. Denar Biba, kjo KQZ ka mbaruar
Lefteri Leshi nesër në kuvend do të çojë kërkesën për zvendësimin e antarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka kërkuar dorëheqjen. PS e LSI rëmbejnë mazhurancën PD-s në pushtetin vendor. Si ndryshojnë raportet në të gjitha bashkit, e lexoni të plotë dhe kërkesën e këshilltarëve të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për integrim për shkarkimin e zotit Kosovrasti. Katër plumba 35 vjeçarit nga Berati, hetime për hasmëri. Elbasan, studentët e aksidentuara, dëmshpërblim ose grevurje. Është apeli që ripërsëritet nga studentët e aksidentuar në tragjedinë e Himarës, të mbijetuarat në faqen 16, të cilës shprehen të shqetësuar se nuk kanë marrë dëmshpërblimet që ju takon sipas vendimeve. Qeveria $200,000 për Podesta Group, të sari shtetit paguan në favor të kompanisë lobuese të Berishës. Kur Adil Çerçani hoqi pogradecin nga UNESCO, dosjerin e shenjtë plotë në faqen 11. Të tjera zhvillime të pasuruar në shqiptaria.com, lunch.com, Zamir Mane, paraja magneti i preferuar. Alfred Vdalipi, tenderi për televizionet digital, është i dyshimt në faqen 8. Portret pa autorizim nga Aleksandri Shqiptar, nga Edmond Arizaj, ku në fokus është ambasadori Shteteve të Bashkuarat Amerikës në Tiranë, Aleksandër Arvizu. Lëndë Shqiptaria.com për të vijuar me titujt kryesor të gazetës shqiptare. Nga zhvillimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve hapet kjo gazetë, ikën nën kryetari. Grupi i Partisë Socialiste shqyrton bojkotin e kuvendit. Bashkimi Evropian zgjedhjet test për ju. I hapet vendi antarit të Lëvizjes Socialiste për integrim. Email nga Washingtoni për ambasadën në Tiranë në orën 3 të mëngjesit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Porter marri mesazhe kur dili në media të ndërkombëtare e ishton të shqetësuar për votimin në kuvend. Holt Kemper na injoruan. Të gjitha reagimet nga autoritetet ndërkombëtare ndaj të deleguarve në Shqipëri mbi situatën në vend të diskutimit lëvizjet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por në anën tjetër edhe debatet në seancën e fundit parlamentare për votimin dhe shkarkimin e zotit Muho nga KQZ-ja i mësoni në faqen 25 në gazetën shqiptare. Vetëmisërisht në debatet, por në pushtetin vendor, PS, LSI do heqim kreun e këshillit. Një zi kosovrasti çështje numrash. Të majtë të reagim për shkarkimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pentagoni, akt terrorist, talibanët nuk ishim ne, shpërthimet, të tjera detaj në faqen 19. Brezi gjilbër në Tiranë, ja 10 zonat ku nuk do të ndërtohet. Vidhen dhe digje regjistrat në pranga trendzonsit, në suplement, gjimnazistët, të tjera materialet të detajuar. Ikin dy zanoret e ngjitura, shkruhet vakum, alkohol, asocim. Janë ndryshimet në disa nga fjalët në fjalorin e gjuhës shqipe në diskutimet që tashme janë të hapura për rishikimin e standardit në faqen 3 të tjera debatit pasqyruara në këtë gazetë. Atentati, luzim koka në spital, 5 plumba mi biznesmenin në vitin 2000 i vran vëllajnë. Hetuesi Beqir Ballukut, ika e qava në shtëpi pasi u dha dënimi me vdekje. Opinione dikët e ditës nga mentor Kikia, politika që e ka shëndruar shtetin në band. Një tjetër opinion, Berisha dhe Vesi i pandryshuar, shkruar nga Dritan Hila, e lexonit plot në faqen 25 të gazetës shqiptare. Shohim të përditshme në tema, nga zhvillimet politike, shkruar artikulli temës, dorëheqja e BIP-s, hapje krahu për LSI-n në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E ishton votimi i dieshëm në kuvend, shqetësues, zgjedhjet janë test kryesor për integrimin. Deklaratat e Eshton i lexoni në brondësi të gazetës Tema në faqen 5, të gjitha takimet që ajo ka realizuar në qendrimin e saj disa orë në kryeqytet. Holt Kemper, Berisha na injoroi për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Rama, Berisha po mbahet nga mercenarët. Hakmarrja, PS-LSI bashkojnë votat në çdo këshill bashkiak. Withers, Shqipëria më 23 qershor do të përcaktoj nëse do të ecë drejt demokracisë apo drejt diktaturës. Në faqen 4 edhe deklaratën, reagimin e ish ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Withers, në Shqipëri. Podesta Muho u shkarkua me të drejtë. Qeveria ka vetëm një interes, zgjedhjet e lira dhe transparente. Opinion për krahja për radikalin e përbetuar nga Arbana Xhara në faqen 9.
Në tjetër opinion, bastet e rrugjit edhe metës nga Eduard Zaloshnja. Editorialin nga Andi Bushati, kthesat e Berishës. Antena brenda familjes, debatet në grupin e Partisë Demokratike për komisionerin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lëm dhe temën për të vjuar me titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Baronesha Eshton, presim zgjedhje të mira në Shqipëri. Vizita në Tiranë, zyrtarja e lartë e Bashkimit Evropian, mesazh për dialog konstruktiv me spalve politike. Pohimi i baroneshës për Brukselin thelbësore është që zgjedhjet të jenë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Nxitja BE është e angazhuar për të mbështetur një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Të tjera detaje mbi takimet e baroneshës Eshton për dhe deklaratat e saj për situatën e krijuar në vend, i mëson në faqen 23 në gazetën Koha Jon. Fundi monetar ndërkombëtar. Shqipëria rriti ekonomike edhe në 2013-ën, jo më pak se 1.8%. Koment ngjallat si dardhat e kanë bishtin prapa, është një koment nga Basir Çollaku në faqen 4. Kërkesat, protestat e zona D në minirën e Bulqicës. Libre Shqipëria e Vatës në 10 vjet aktuale edhe sot. Opozita krijoi Partinë Socialiste. Qeveria pori në këmp fal një grupi mercenarësh. Deklaratat e zotit Rama ishin plota në faqen 2. Gjithashtu në brëndit gazetës Koha Jon lexoni, Rama ndërsen aktivistët e freshit tek shtëpia e islamit. Peticioni sindikata e policisë, 11 kërkesat financiare për kushtet që u janë muhuar. Në Koha Sport, gjitha informacionet nga sporti, caktohet sot finalja e kupës së Shqipërisë, Skënderbeu synon të dy trofet. Tirana, Vllaznia dhe Flamurtari, dy prej tyre ka shanse për Europa League. Në faqen 22 dhe 23 edhe informacionet nga sporti. Studimi së mundje tiokronike që duhet të shmangin të moshuarit. Dorheqja e largohet Denar Biba i Partisë Socialiste nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i lë vendin Lëvizjes Socialiste për Integrim në faqen 5. Ecim me të përditshmen gazetën kombëtare. Miratimi i rezolutës Gur Themeli për çështjen Çame. Ish kryetar i shoqatos Çamëria Servet Mehmeti, fal PD-s, parlamenti përballoi pensionet greke në faqen 3 edhe deklaratat e ish kreut të shoqatos Çamëria, zoti Mehmeti, i cili ka qenë edhe bashkëhartues në rezolutën Çame në vitin 2004. Katrin Eshton, zgjedhjet test për progresin të respektohet etika. Gjykata e krimeve të Ronda shorth për të zgjedhur avokatin e Dritan Dajtit. Dosja e zgjedhjes së Greqisë nga bëmat e despotit Thanas te kurthi kryeministrit Mitaksa. Intervista Adem Demaci, Serbia me politikën e saj po e vret veten. Shpallën çmimet Pulitzer për artin dhe gazetarinë në faqen 10 dhe informacioni nga kultura për të njohur mbi fituesit e këtyre çmimeve. Shqiptarët e shkruajnë vetë historinë, është një opinion nga Kaloshe Liku në faqen 2 e lexoni dhe të plotë. Të tjera materialet pasqyruara në të përditshmen kombëtare, në shëndetësi, dietë ushqimet më të rrezikshme nga kritikët tek peshku ton. Sport, revolucion në futbolin anglez, 9-3 njerë në largim. Djemët e diktatorve kanë shkollin përëndimor në faqen 10 edhe materiali i plotë në të përditshmen kombëtare. Vjoj me titut kryesor të gazetës sportive Panorama Sport. Bojkotuan stërvitjen, Tirana, Gjobit, Rebelët. Klubi merr mas ndaj atyre që protestuan para sfidës me Flamurtarin. Penalizohet me nga një pagë mujore 12 futbolist bardh e blu. Profesor Muça ja shanset për kupën dhe Europën. Skënderbeu kampion, Teuta dhe Kuksi Euro, Flamurtari jashtë, finalja e kupës, Laçi Bylës janë disa nga detajet mbi analizën e profesor Muçës në faqen 5 dhe materialet e plota. Kupa e Shqipërisë, çmendë presidentët, miliona lek premjo për finale. Editorial, për senderoj e sat Ademin Federata Europiane e Peshngritjes nga Besnik Drizari në faqen 12 dhe analiza e plot. Miqësorët, skandal me listën e kombëtares. Përfaqësuesja në faqen 11 dhe artikulli plot. Vladimir Putin bëhet sponsor i Manchester United në faqen 19. Romila Begaj kam 8 muaj pa u paguar. Peshngritje dhe denoncimi që bën Begaj e ledonin faqen 13. Rajola Ibra ka rritur akordin me Juventusin. Interi në kaos, 15 mungesa kundër Romës.
Bajrni luan tenis në finale me spektakël Kupa e Gjermanisë të tjera detaje në faqen 20 të gazetës sportive Panorama Sport. Shohim së bashku dhe titujt kryesor të gazetës tjetër sportive Sport Express. Forca speciale e Premio Kupa pret sot finalen. Protestuan për paratë tyre i gjobisin me një muaj. Paksimilet e letrës zyrtare që kanë marrë dje 12 lojtarët e Tiranës. Komisioni Disiplinës në klub është treguar i pamëshirshëm pavarësisht se në momentin e protestës futbolistët kishin 4 muaj pa u paguar. Futbolli femrave dje botrori Kanadas rikthehet Shqipëria kundër Greqisë këtë radhë për femrat, hidhet shorti për raundin e dytë në grup kundër Norvegjisë dhe Hollandës, dy super skuadra. Seri A, Vidal kushton 40 milion, Conte kërkon ta mbaj. Kupa e Italis, sot Roma Inter për të shpëtuar të nesërmen. Basketbol, tensione ofendime në ndeshjen Tirana-Vllaznia. Incidente të tjera detaje edhe mbi ndeshjen në faqen 16. Speciale, Shqipëria dhe rajoni, alarm për numrin e tifozve. Një banner fut në sherr tifozurin e Vllaznisë e Teutos në faqen 10. Incidente të tjera që ndodhin gjatë të ndeshjeve në vend. Teuta, presidenti, më të mirët u sollon si amator në Shkodër. Vllaznia, Sukaj dëshiron të marrë Smailin me vete në Iran në faqen 10. Rëfimi një kapiteni, ju tregoj ato që nuk dini për jetën time. Bledi Shkëmbi në 360 grad të sinqert, nota për veten, miq trajnerët dhe fiksimi për të fituar kupën. Në faqen 4 dhe 5 edhe intervista e plot me kapitenin Bledi Shkëmbi. Ishin titujt kryesor të gazetës sportive Sport Express, ndërkohë që ne kemi përfunduar pasi në shtypit për ditën e sotme. Kemi njohur titujt kryesor, materialet të detajuar dhe të tjera zhvillimet pasqyruar në to i gjeni në brendësit të gazetave. Bukur, do të vazhdojmë transmetimin tonë drejt për drejt, pa humbur shumë kohë, për shkuar tek intervistat në teren, të cilat në fakt do të ndaj sjellë dhe Entela, si gjithmonë, në këto kohë të bukur, fantastike, në një ditë që ngjan si një ditë vere, sikurse një ditë nga ato më të bukura të verës, me pak freskë në mëngjes dhe pastaj me orë të nxehta. Gjithsesi do të mirpresim transmetimin direkt për të parë atmosferën në kryeqytet pikërisht këtë mëngjes të sotëm, i cili gjithmonë në përgjithësi është i vrrullshëm. Mirëmëngjes Entela. Mirëmëngjes. Më thanë që ishe me nerva, pse? Unë me nerva? Po. Ja, kanë gënyer. Kanë ardhur gabim. Pa, pa. Që ato dezinformime që... Pa, pra, që japim besin. Besim, në fakt, leximi gazetave sot nga Manjola u duk shumë sensual, sepse ti gjatë gjithë kohës... Japim transmetim. U kam bërë transmetim? Po, primaria jote dëgjohet në transmetim. Po, unë nuk rri këtu, se ndryshe Manjola të api përqeshe, pa të rri këtu. Në sotë, sepse... Shumë gabim. Mos është në njëri të fënë nga antenat. Pa, pa. Që është në primarë, ime ka mëndin. Ndërroje, ndërroje. Nuk e për ta ndjerë në një rafër. Qa të Lena. Në fakt, vërtet, besi u vjetë të që ishë. Dhe thashun, Manjola, po bukë të primarë janë këshu? Po, jo, vë që kam që njërë. Shumë e drejtë. Edhe shumë e ftoqë. Në ledzimin e gazetave, se që janë në gjarjes. Dhe e Si e fa ajo që është jenë? Po diskutoni me Entelën për temën që do të trajtonim, të them të drejtën e vlerësova, në më pëlqeu. Ka një. Në fakt, është ajo që ne jemi në prag të fushatës elektorale, edhe më lindi dje se ide, sepse po shifja në gjitha këto qendrat e partive politike, kishte shumë njerëz, edhe premtimi që bëhet më shpesh nga gjitha partitë politike në prag të fushatës zgjedhore, cila është, cili është premtimi që bëhet. Unë me siguri besoj që gjithë shkojnë aty për punë, po dihet edhe shkalla e papunësisë si është në vend, po ti shikojmë edhe ti pyesim nëse kanë arritur edhe vetë qytetarët ta konstatojnë se cili është premtimi më i shpesh që bëjnë, mos e gënjeshtra më e shpesh. Janë hapur zyra elektorale dhe po mësohet Entela që sipas vëzhgimit sa. Po flasim për premtimin më të shpesh elektoral që bëhet. I kika. I kika. Vaj i këti moj. Imaginoj të kështë në gjithë të tajnë këto. Nga rëtë nga këto që shkënë Afganistan. Mund të bënë çfarë të duan. E rëndësishme është që të flasim. Entela, a mund të ngjesim? Po flasim për premtimin më të shpeshtë elektoral që bëhet në fushatë zgjedhore. Keni vënë cili është premtimi më i shpeshtë? Në drejtim? Po në gjitha drejtimet. Çfarë premtimesh bëjnë për shembull partitë politike? Të gjitha premtimet janë të bukura. Më falni se jam vënë për punë. Po Entela, e di çfarë, kam një ide.
Se ti pse më erdhi. Ti mos të shikojmë ty ne, por shumë të shikojmë hijen tënde, është shumë e bukur. Ashtu, ëh, vërtet? Po, po, po. Po. A mund të jetë interesante është? Po. Mirëmëngjes. Po flasim për kandidatimet elektorale. Këta njerëz që shikojnë kështu me vrap, s'kan për të marrë asnjë gjë nga fundi i fushatës. Mirëmëngjes. Po flasim për premtimet elektorale. Cili është premtimi më i shpesh që bëjnë partitë politike? Po ka motiv, nuk më kut me këto gjëra mua. Ata i din vetë, i dini vetë gjëra. Po keni dëgjuar cili është premtimi që bëjnë më shpesh atë që njerëzit e besojnë? Po më besoj premtimi që bëjnë Partitë Demokratike. A nëse, premtimi faktikisht nga dyja palët i momentit dhe MNZ, i cili me vërtet mund të ndikoj tek njerëzit, është ai i legalizimeve, për cilën dhe Rama ka thonë që do të direkt do të japin tapitë të shtëpive të tjera të tjera. Kështu që sidomos kur bëhet fjalë te prona, premtimi tim është më kurosor. Nga premtimet që unë kam dëgjuar në shifra të larta, 3000 vende pune. Mëngjesit, po flasim për premtimin që bëjnë partitë elektorale. Cili është premtimi më i shpesh që kanë bërë? E nëse më duke në të premtimet e në të lamë. Po. Si një anë kanë di hapur. Po, prapë. A masë të të tërë, qatë do ti? Do unë asve diamant, do vilë shtatë kache, do... Qështë do ti, folë? Besim. Mashtrime. Në fakt, që është e legalizimeve, është bërtet diçka që... Po, është një premtim. E përdorin, po, e përdorin. Në gjitha... është përdorin dhe në zjedhjet e kaluara. Sigurisht, e përdorin, po, unë besoj se ajo që është më ndjeshme, në qofë se afrohet, në qofë se edhe një militant i vetëm, thotë po, në qofë se ti merresh me ne, merresh me organizimin, me çdo gjë, do të kesh një vend punë të sigurt, në qofë se fitojmë ne, në qofë se jemi në nën, po shumë të kesh një vend punë të sigurt. Kjo është e parë, normalisht, po është një mashtrim shumë i madh. A më bë, këto fishat kanë friktetësi. Edhe unë me zi po presë. Që të rëzohem. Normal. Po, normal e di. O sta falë këtë kënajsi. Ja, të ta shikojmë. Mirëmëngjesi, po flasim për premtimet që bëjnë partitë. Cili është premtimi më i shpesh që bëjnë në fushatën elektorale? Hemi e në tela si të rinë që unë dy veta ke, njëri kamrën tjetë i kabujt. Po, si e si mbretëresh, e pasa në thua neve, ja, neve së të mba njëri. Po, për në një shëtërojme të karikëm. Mirëmëngjesi, po flasim për premtimet. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes. Po flasim për premtimet që bën partitë elektorale. Skako. Skako. Për të kalojmë këtej se na digjet edhe. Edhe tani, po kemi ne mungesë profesionalizimit. Qytetarët nuk i kanë dëgjuar këto premtime dhe unë jam shumë e lumtur. Si si. Çfarë nuk e dëgjuar më? Jo, unë nuk i kam dëgjuar se më detyron puna, po. Ma njëra që të për të sa të premtuam të? Më kam premtuar që do bëj një 10 vjet të tjera emisionin e mëngjesit. Mua premtuar të bëjmë së vëndës minister. Po, u kam njëshër dorën nga kabinetet, thashëm premtimin e fundit që kemi dalë për preferenca tona për drejtuar ministrit, unë kam njëshër dorën për fundin. E në tira do më shkonde mua së vëndës minister? Jo. Flok trendi. Mirëmëngjesit. Po flasim për premtimet që bëjmë partitë elektorale në prag fushatë. Cili është premtimi më i shpesh? Nuk kanë angazhuar. Po i keni dëgjuar? Cila është premtimi ose mashtrimi më i madh që bën? Mas një jashtë. E tila të shdo, më shkon dhe mua se mos minister? Jo. Po pse? Po kotë. Ma argumento. Po, të ta argumentoj tani. Qoni bukur, qoni trendi, qoni kësho. Argumentirës, do të thotë se duhet ishtë qoni bukur dhe trendi. Me 7 gjutë huaja. E tila të rëtën pak më mundi ka besi të lutën. Si si? Pak më mundi. Pa pra fort pak. Pse jo? Pse a, Manjolas, do dohet ti të kështë një shok zëvëns minister? Ministër edhe. Ba. A, ty të ngërgoj a mjallë të po. Besi nuk e mbushur moshën në pak. Jo, jo. Së s'ka mbushur moshën, më interesit. Unë nuk do besoj a pak. Se me sa vjetë që jam mbushur, s'ka mbushur moshën, më interesit ti. Po, ta një zëvëndës ministër, 26 vjetë, nuk e të drejtë nasë për të zjedhur. Po, pëse 27 vjetë nuk lejot bësh. Po, unë se në tani për formimin. Po si ka formimi, janë bërë drejtora të kishit njerëz nga 22 vjeç. Po flasim për partit. Po lani për ambartin e një partit. A sa bukur e ke thon. O sa më pëlqen. Po pëlqeu, po pëlqeu. Leni partit. Ka thon mos votoni, do bëj propagandë. Do të thosë Leni partit. Në fakt do të ishte shumë mirë që mos votonin për asnjë datën 21 qershor. Të mos votonin për asnjë nga partitë politike. Pra sush shkonin të gjithë dhe ta hedhni votën atë. Si jo profesionale që jam në këtë pjesë. E bardh nuk jitet ajo, është gjëra vitet, se ndryshe ta firmosin vetë. Ka fjalën të dalin. Të lësh pa votuar, me fjalë për treguar se gjithë si qytetarë jemi të ngopur nga politika dhe po si nuk e bëjmë, po ne s'kemi asnjë një mendje ose ne jemi kaq të shqetësuar si ne jemi tre veta jemi në staf edhe kemi mundi të ndryshojmë. Ne kur e marrim për si ne bëjmë të gjëra publikisht. Mi shën tolerant. Tamam. Po ju vë.
Mirupafshim, pastaj taksa. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Po dëgjoni zërin tim në klasë. Mirëmëngjes. Se nuk të besojmë besi. Alo. Sporti mos i. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të lutem, ishni pak audio në transmetimin nga terreni sa vjen më shumë shumë. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ata qytetarët mos i mundoni se ata prapoj me skuqja shtëpia e kaqë të flamë, se i ka pagu komandon. Po pse më çapo freshë? Pse duhet shkoj qytetarët e tjerë të zonën e përditshme që ishte edhe freshë? Shkoj kush më u përgjigj kanë të vash nuk pandojnë. O qytetarë. Është sikur vështirë në fakt kur dim në televizor sepse nga që dalin me figurë mendojnë që propagandë, as besi nuk e do, as Entela nuk e do, as Nertil, as gjithë ne nuk e duam që të bëjmë propaganda politike vajtën tek shtëpia islamit etj etj. Te vjen ata që duan të vjen. Ne po diskutojmë për disa nga premtimet të cilat i dëgjojmë shpesh, të cilat nuk realizohen, ose ne kemi parë në mandatet e shkuara, PS-së, po do të cilat do të heqim partia. Besoj se ka shumë vend për diskutime këtu. Alo. Po. Unë jam i rrethuar të qytetarët. Është i rrituar, nuk ishte fare e lidhje, kishte prej fakti që nuk përgjigjen. 105 premtime apo partia që do marrë pushtet. Ëh. Dhe në fund mandatit dytë nuk e realizove vetëm një. Dhe prap nuk kanë guxim me fol të gazetojmë, thonë që premtime janë rana, janë boshe. Po, këtë duam dhe ne. Jep premtime, as i shifër, as i kujmer lekt, as i gjavë dhe mësisht, do bëjmë ura, do bëjmë fabrika, do bëjmë shkolla, do shkojmë në honë. Po kujmer lekt, nuk e as i kësho, unë jam i rëdu të gjithëtoj, jetë... Po, unë e këmtoa shumë saksë, në faktë. Që mos të lidhim me deklarat akësho politike, pandaj. Unë e rrinë të rëpoj, sa e rrinë të janë të afem sinqerisht. Edhe ndoshin dorë, ku të jetë ajo studia e ora njës e fiksume, e të njësmen, nuk e kështë vëdëmë, po është, sinqerisht, është fyrje, për në të analistat që janë gjëhet pavarur në për të rizohë. Se kemi analist pavarur? Sa lekë për fushat ato të keqen? Politika të do me fyrë inteligent. Janë bërë fjallet me lekë? Gjithande. O, gjëna, sepse të qytetarët janë ose... Ngelën e roktarë. Do më njërës të kësho, dhe në vjeni natë, nuk kanë gudzim me dalë para kamës, me shprejt një shka që është reale. Në Angli, ku është njështot? Dhe deputeti jep dy premtime, dy. Dhe të sigurët, kur marë mandati, e ka realizu të patën një anin, një premtim. Ku që në Shqipni, të javë një 110 premtime. Qaj, donë, është një staf që mirët, qa ka halë shqitari, uj, drita, trenin, aeroplanin, ke shumë të drejtë. Gjithsesi unë falenderoj për telefonatën. Një mirëmëngjes për qytetin e Tropojës. Kam shumë xhan. Po. Se gjithë vakuzën do të ta përshëndesa me vallën e kam dëgjuar dje, e kanë qenë. Po, të lutem, një. E kanë kërcyer shumë. Pak fare për mua. Edhe një fjalën e pastër të djeshkëve, mos harroni të hani fli. Ne ballën, çfarë ti bën Nertilit? Nertil një praktik. Ta këndoj vetë. Se jam gati të kërcej. Hajde ta vallzoj mo. Kam thonë Valën e Tropojës. Të përshëndesim, faleminderit, ditë mbar. Prit, pastaj do të dëgjojmë pak kënë shtëpi. Është shumë e bukur, shumë e bukur është. E kam marrë me Entelën. Tropojani ajo në Ora News. E marrim Entelën në transmetim sërish. Shumë e bukur është, pa parë. Ta ta ra ra ta. Edhe si janë ato vajzat, thjeshin. Entela e kemi për kështu. Po pra, përshëndesim Patrikun edhe sa kemi shumë këtu në nga Tropoja. Kemi shumë, po, këta të dy që kam më për zemë. Me këta të dy që mund ndryshojnë në një situatë më të tjerë. Jo, shaka mu e në tërë, vë shaka mu se mërë sërësisht dhe që. Mund ma kërcesh pak valën e Tropoja. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Nuk zi të kërcesh, gjithë se unë është intervallet më bukra. Mirë më gjesi. Pse u shkytu që e se mora vesh? U vjen turp, e shikon? Yeah. Ua, sa e bukur. Sa e bukur që kënga, ha? A mund të mos flasim? Po ta një të rritë të prejtë të gjojmë po. 30 sekunda heshtje të lutë. Do nga bëhen gjelosi të tjera, po thonë që adoni. Në fakt, Patriku e kërcen shumë bukur, ha? Po, shumë e bukur. Mendo Patrikun të një. Po, kur se kërcen këtë jugë, veri, gjithë e kërcen këtë valë. Gjithë se unë nuk të unë di Patriku që kam parë. Pastaj ku ka drejt autorë dhe këngë të popullit. Tani kjo këngë të... Ja këngë të popullit, dhe shumë kesh. Kanë të trashikuar, as ka drejt autorë. Një detaj, besit të kune pallëve, kanë këtë që vendosë ndorën këtu në kokë shumë. Po pra, ta është në kamë disa herë, po. Po pra.
E kam bërë se ato çupat e bieshve. Kjo më pëlqen po aq sa kënga e pipsave. Si? Sa, më pëlqen aq shumë sa edhe valla e pipsave. Ma pëlqen më shumë ndërvalla. Pastaj po ju çka keni në Sarandë, çu keni atë mojse. Na na na. Po ja. Po vart këndoj. Po ishta punëtive. Okej, të la vash. Vazhdo të marrin të tjerë, tash bëj qefi veri ju lindje perëndim vlla, s'ka. Po. Të provojmë tani të marrim intervistë. Patriku do jeti kënaqur. Mirëmëngjesim. Po flasim për premtimet që bëjnë. Ne sotrisëm theve dorë. Së shas me kasko. Po pra. Më e tira. Duhet të presë edhe të më afrojmë këtu se për shkak të diellit. Mirëmëngjesim. Po flasim për premtimet që bëjnë partitë politike. Mos kalomi të kushtë se do të shtypin makinën. Lesë më të vjenë në shajë e live. Që të bëjmë? Ha nërto. Si? E të nërtit, nërtit. Të gazën halin. Sa e bukur që është, ua. Ua që marikje. Po klasin për premtimet që bëjmë partit politike. Cilat jenë premtimet më të shpesht taj që bëjmë? Jam e sigur që këto zyrat e gjitha partive tani janë të mbushura plotë, dhe shkojnë kështu po, sa do t'i që të votojnë për ty, kaq, okej. Okay. Qëfar përfitoj unë, dhe gjithë vëse nuk plasin i që njëre sigur janë indiferent ose të depolitizuar, nërkoj që edhim shumë ishë janë shumë të pak të të dhe që janë të depolitizuar në Shqipëri. Ne kemi fritë të themi të vërtetë më entel, se si o shufte dhe publikisht, ku ne ndihemi që... Alpohemi tek njëri tjetri dhe asnjë nuk e marrim guximin për të... Entela, ti e bërë një përshëndetje çfarë, po bën një përshëndetje për ne Tironësit. Po, ty të kam aty pra. Po, për tjetër. S'më kujtohet, s'më vjen ndonjë në mendje. Kujtohet. Po sa di. Të mërsh me jetë. Të të imu nga krahinat e mija. Se kam dhe dy. Shkot tani të ajo është pra të shkëndjen për përshëndetjet e kushtë vjen në mundje. Po së të vjen në mundje? Po të kam pra nga Tirana. Mirë, mirë, aha. Kushtë shtjetë, së të vjen? Kushtë shtjetë, së të vjen? Si që hitë varë. Intela snuk sot. Po, po, snuk. E diti që zbëj këshu gjërë ashtë. Të vaj gjërë ashtë. Me vërte, seriosisht e keqë s'di që sa Tirosa kanë televizion? Po dhe që ka shumë, po tani, po dy unë. Për e shumë, jo, dy... Ha, shumë ka. Dy papa më ka. A shumë. Ha. Kushe, a? Se ka të si, si? Se them do të pojë përshëndese, jam Ermenia. A shumë. Dhe leve, të tjera të kemi njërës. Përshëndetjeve pas taj. Po, ja, s'ka problem, pak atmosferë të lumtur. Është rëndësishme ta transmetojmë edhe nga radio. Do jemi serioz në orën e stresit politikës, aman mos e pyetë Ndela se. Po, pra. Këtë kohë zgjidhësh njerëzit janë shumë stresuar, sinqerisht, edhe duhet patjetër në një mënyrë të tjetër ndikoj. Po, pra, temën e zgjodhim më shumë për të bërë humor me njerëzit. E po kush di të bëjë humor? Po. Ai kur ata ti. Ku kanë humor njerëzit sot? Keqë, po s'patë xhepin plot. Kanë ngrirë buzëqeshje në gullë, po, pra. Nesër, nesër. Kështu, kështu. Ne dhe 3 minuta kemi gjese. Po flasim për premtimet, po flasim për premtimet që bëjnë partitë politike, i mbajnë apo jo? Aha, me mbajnë, që këti, 100%. Me mbajnë. Ta shonë është bërë në kasë. Po flarë e përstantime që bëjmë partit politike. Së duhet të nuk dinë që. E nuk dinë që. Me mbajnë, po flasë përstantime që bëjmë partit politike. Po, po kabli. Unë jam i shenë të jafut kotë, dhe më në. Po të jesh me shenë. Po të dinë që kam të gjëndjesi. Se një të birë që mendoj që ka njërë shkojnë punojnë. Edhe një shumë të shëntuar që dalje më njërës plisni. Një për më shiron time ne i mbushim një tashin si të duam, por... Nuk e bë... Kanë dy djesi kur shiko njërës i tash që vrapojnë. E para që më pëlqen të kuptoj që kanë punë në mëgjes, në citojnë, por në punë dhe shumë mirë e bëjnë në këtë pjesë. Dhe së dyti, më vjen kam një djesi shumë të shëntuar të keqe, kur disa nga problemet nuk thuhen si qytetarë të lirë që janë, pra nuk e kanë, nuk e kanë lirë shmërim për të thënë këto gjëra dhe për t'i ndarë, për të thënë, zotëri mua më shpremtuar, por asnjë nuk më shbër kjo dhe unë jetoj në varfëri ekstreme, ose
Unë jam 5 antarë në familje dhe jemi të papunë. Do më të janë probleme të cilat në bëjnë dhe ne të kuptojmë situatën më mirë. Jo sepse nuk e dim, se ne jemi pëtuaj se gjithë ditë në kohëshendë. Për të farë ndodhë. Duhet të ngrënë zërin vetë, sepse në qëfë se kemi 5 antarë të një familje papunë, letërin të ngrofe në djelë, në qëfë se nuk kanë kohën, apo këtë Po çfarë po them pra, domethënë nuk është ideja që ne me të flasim, sepse neve mund të jemi shumë mirë. Jemi mesatarisht mirë, a kupton? Nuk është po e vënë diskutim fare jetesën tonë. Problemi është tek njerëzit e tjerë, të cilët normalisht duhet të kenë atë sensin që të flasin, të shprehen dhe mos të kenë frikë se fundi a fundit nuk jemi në vite diktature, nuk jemi në kohën që ndryshon mentaliteti që të lirin, të folurit ose të kenë ndjenjë qytetare që të shprehin ato çfarë shqetësime kanë në të vërtetë. Pra i shko do vazhdojmë të jemi në këtë gjëndje, ja, edhe pse me keq ardhjet. E mbyllim së bashku me një buzëqeshje. Buzëqeshje? Buzëqeshje. Buzëqeshje. Do të jetë imazhin në një kompani. Komshia ime. Sun çakisi. Entela. Po, ose një buzëqeshje. Jo, imazhin një kompanie. Stop dhunës këndër grave. Ashtu. Po se. Dhunës ndaj burrave sepse janë ndryshme ndaj burrave. Ti. Një metër i saj çica. Një metër i saj çica. I thot Manjola 2 metra, po ti? Po. Më do të thosë, nuk di ta jaçmi. Unë nuk jam e ndryshme psikologjikisht. Po po po. Po po. Ke shumë të drejtë. Si Rama, si Basha, si ne. Mirë, të lejo të përshëndesim ditën e mbarë. Ditën e mbarë. Shijoj ditën sot, shijoj. Cilave të transmetimit. Faleminderit. Ditëve të transmetimit. Okej, do të shkojmë tek hapësira publicitare. Mbas hapësirës publicitare do shkojmë tek fleshi për të informuar mbi gjithçka që ka ndodhur. Më pas ritakohemi, edhe i kthehemi seriozitetit, siç e tha edhe Manjola pak më parë, me të ftuar do të kemi shumë interesant, si në pjesë parë, si në pjesë dytë. Johnny. Taksin e lajmeve, ndërkohë që neve do të jemi tashmë në këto orë të dytë, ku do të kemi të tjera diskutime, siç ju njoftuam edhe pak më parë. Për çështjet e përserioze, për cilat do donim sinqerisht vëmendjen tuaj për të kuptuar më shumë se çfarë ndodh kur propozohet për një ligj, për një institucion të ri, për diçka të re, të cilën duhet kuptojmë së pari, hallkat në të cilat ndeshet apo le të themi fuqinë që i heq një institucioni tjetër me dashje pa dashje, me qëllim apo jo, në shkelit kushtetutës apo jo, e diskutojmë tashmë për këtë çështje tepër të rëndësishme, të cilën do ta sjellim në studio në këtë gjysmë orarsh të kësaj pjese të dytë, ku së bashku me ju do doni të kishim patjetër diskutime, sidomos me ata që merren me licitacionin. Mirëmëngjes, jemi me zotin Antiopi, ekspert në institucionin e avokatit të popullit. Avokatin e popullit si institucion, Totozani si drejtues të këtij institucioni kemi parë mjaft aktiv, po ashtu edhe komisionerët në çështjet lot kam prekur grupet vulnerabël, kam prekur qytetarët jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë, nga probleme më të ndryshme, përmbytjet, situata të pakëndshme, konflikte me policinë, por dhe më gjërë se kaq. Për të thënë që ka një të drejtë kushtetuese të fortë në mbrojtje të drejtave të individëve, të qytetarëve të Shqipërisë. Ministria e Drejtësisë përpara disa ditëve për t'ju futur edhe në diskutimin sot ka propozuar dy projekte ligje, së pari lidhet me të drejtën e informimit, e dyta lidhet me të dhënat personale, janë projekt ligje, do të thotë ligje të cilat kanë qenë në kompetencën e këtij institucioni, pra të avokatit. Janë aktualisht, por që propozimet nga Ministria e Drejtësisë do të çojnë automatikisht në heqjen e këtyre kompetencave, pra të këtyre ligjeve nga avokati i popullit në drejtim të strukturave, institucioneve apo ministrisë, sepse nuk e kemi detaj të tjera këto. Konkretisht detajojmë çfarë janë këto ligje që ju e keni gëzuar për këtë shumë kohë, jo ju si individ, si institucion. Si institucion. Për të bërë një saktësim paraprak, bëhet fjalë për dy projekt ligje që Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me subjekte të tjera i ka paraqitur së fundmi dhe që flasin për ndryshime rrënjësore, po themi që do të psoj ligji për drejtë e informimit për dokumente zyrtare dhe disa ndryshime që në bazë përmbajtjes për ligjit të parë do të afektojnë dhe ligjin aktual për mbrojtjen e dhënave personale. Për hir të së vërtetës, e drejta për informimin për dokumente zyrtare, ashtu siç u thash pak më parë, është kompetencë aktualisht ekskluzive e avokatit popull. Do të thotë që në kuadrin e mbrojtjes së të gjithë drejtave të njerëzit, në kuadrin e një institucioni të pavarur kushtetues, i parashikuar shprehimisht kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, avokati i popullit ndër të tjera, me detyra specifike të përcaktuara në legjislacione që lidhen me objektin e punës së zyrtarisë që ai ka, ka edhe faktin që kujdeset shprehimisht në mënyrë të veçantë për zbatimin e ligjit për mbrojtjen e dhënave për të drejtën e informimit për dokumentat zyrtare.
Në këtë sens, edhe roli e avokatit popullit në tërësime përpëtarisë ti ka dimensionën e vetë të veçantë përsa i përket mbrojtjes të drejtës informimit. Përsa i përket mbrojtjes të dhëna personale, është një, po themi, domen, ish domen i yli, pasi e drejt e cila ka qënë deri dikur e institucionet të avokatit popullit, për shkak të ndryshime që ka pësuar legislacion vitin 2008, është krijuar një institucion i ri që tashmë njihet, po themin, publikun shqiptar, komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale, i cili ka kompetencë ekskluzive pikërisht mbrojtjen e këtyre llojeve dhënave. Fakti është që sot ne po flasim për paraqitjen e dy projekt ligjeve që në thelb kanë të bëjnë me drejtën e informimit, afektojnë të drejtën e informimit, rregullojnë regjimin juridik të cilit duhet të nënshtrohet kjo drejtë aktualisht në Republikën e Shqipërisë, dhe njëkohësisht ajo çfarë ne na shqetëson realisht, krijon një institucion të ri i cili do të merret edhe me drejtën e informimit. Unë nuk po tregojmë ose nuk po flasim as për atributet e këtij institucioni, as për paratë e shpenzuar, as për një ligj që imagjino një institucion i ri që hapet do të thotë një ekspertizë të mirë ligjore, diskutime me grupet e interesit. Ka një procedurë shumë të gjatë. Dhe mbi të gjitha qytetarët që kanë pushtypjen do të jenë shumë konfuz në këtë pjesë. Ata që duan, pra që kanë interes për të për ta njohur ligjin ose që e kanë të detyruar. Shikoni, çdo projekt ligj, çdo iniciativë ligjore, po themi ka një procedurë paraprake, ka një anë procedurale që duhet të përcaktohet paraprakisht, ka edhe një anë substancial, po themi një përmbajtje e cila përcakton rregulla, përcakton institucione, përcakton mënyrën se si duhet veprojnë këto në mbrojtjen dhe promovimin e drejtave të njerëzit. Në rastin konkret, kështu e ka avokati popullit, kështu e ka komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale, kështu e ka komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi aktualisht. Çështja është që në gjithë këtë mori ligjesh, avokati popullit mban një qëndrim të vetin edhe për çështje konkrete. Ju keni shkruar një kërkesë, pra institucioni ka dërguar një kërkesë ministrit? Ky është problemi bazë dhe thelbësor në këtë mes. Pasi para pak ditësh ne jemi vënë zyrtarisht në dieni në lidhje me përmbajtjen e projekt ligjeve që janë propozuar tashmë. Jan dy projekt ligjë. Jeshi sigurt që kanë ca kohë që janë diskutuar edhe në presa. Po flasim zyrtarisht. Qëllimisht për të shtuar avokati popullit për çdo pjesë të diskutimeve apo nuk mund të paraqyjoj këtë pjesë. Meqenëse është palë e cila prekë drejt për drejtin. Nuk mund të paraqyjojmë këtë pjesë dhe nuk mund të flasim në këtë sens, përderisa ne i referohemi një procedurë ligjore normale, zyrtare, mbi bazën e cilës duhet zhvillohen të gjithë diskutimet, këshillimet deri në draftimin e projekt ligjeve, për të arritur pasaj deri tek produkti final, i cili çohet në Kuvendin e Shqipërisë dhe miratohet përfundimisht me votat e deputetëve tan. Në varësi të po themi shumicë cilësuar apo shumicë thjeshtë etj. Çështja është që ne po diskutojmë paraprakisht që të paktën në aspektin procedural, në aspektin e legjitimit, diskutimit, këshillimit, të draftimit të këtyre projekt ligjeve, avokati popullit çuditërisht nuk ka qenë pjesë e diskutimeve. Ndërkohë që e theksova që në fillim, avokati popullit është kujdestar i zbatimit ligjit për drejtë informimit me legjislacionin aktual në fuqi. Nëse do të kishte institucion që realisht do të kishte dhënë një input parsor, kryesor, duke dhënë përsaktime, definicione të paktën për këtë fazë të diskutimit për këtë ligjit për dhënat për drejtën e informimit, duhet të kishte qenë avokati popullit. Është antikushtetues ky projekt ligj? Nuk mund të themi këtë. Nëse kushtetuta e një, ja jep të drejtë avokatit popullit me fjalë të pjesë ta është herët për diskutuar këtë temë. Ne po diskutojmë. Dakor, po diskutojmë në aspektin e kësaj që nëse çështja përparon në këtë formë siç ka ecur deri më tani, pa njoftuar avokatin e popullit, pa marrë parasysh mendimin e tij dhe në idenë që ky institucion i ri, do themi, po krijohet edhe etj. Me radhë. Në kushtetut a njihen pikërisht dhe këto të drejta që i ka pikërisht zyra avokatit popullit? Unë bëj përgjigje me përgjigje që kanë vetvete shumë përgjigje. Ne kemi filluar procesin e korrigjimit, po themi, të asaj pjese të kësaj procedure dhe kësaj substance materiale që përmbajnë për ligjet, e cila na shfaqet, evidentohet, që nuk është konform sistemit ligjor, konform sistemit institucional, konform gjitha parimet shtetit drejtës në Republikën e Shqipërisë.
Mbi këtë bazë, hap pas hapi ne do të vlerësojmë deri edhe tek ndoshta nëse pas nesër. Çështjen e kushtetueshmërisë ose jo të këtij ligji tashmë të miratuar nëse do të miratohet. A janë, më fal, a ka institucione të njëjta të cilat ndoshta ekzistojnë në Bashkimin Evropian për të cilën shteti jon do të ketë të njëjta pra me këto shtete të tjera? Struktura. Çështja është modeli që zgjidhet institucional rast parë dhe modeli në rast dytë që paraprin modeli institucional, modeli ligjor për mbrojtjen e drejtë. Shteti ynë, çështë e vërteta, mbazit nëse një ka miratuar një paket ligjesh e cila në tërsinë e saj është një paket e cila po përfith, po merr eksperiencat më të mira evropiane dhe mbarbotërore. Sidomos kohët e fundit në bazë sistemit të asociimit të parëveshjes së asociimit dhe të gjithë praktikave që po ndiqen për antarësinë e Shqipërisë në BE. E gjithë legjislacioni shqiptar po harmonizohet me AKIN, po harmonizohet me praktikat më të mira legislative të vendit në përshkruar. Kuptohet në këtë sens, edhe avokati i popullit nuk ka ngelur pasiv, sidomos nëse do të referohemi drejtës për drejtës informimi për dokumentet zyrtare. Ka qenë një veprimtari e cila nuk fillon sot, fillon këtu 13 vjet gati përpara. Një veprimtari e cila fillon që nga rastet konkrete, fillon që nga rekomandimet me natyrë përgjithësuese, vazhdon me aktivitete në nivel vendor, rajonal, në sensin ndërkombëtar apo dhe ndërkombëtar që janë zhvilluar për këtë, po themi të drejtë, vazhdon me atë rol që i është dhënë dhe po themi dukshmërinë signifikative që ka pasur institucioni i avokatit popullit në gjitha raportet e ndërkombëtarëve lidhur me mbrojtjen e drejtës informimit apo dhe drejta tjera, pra është një rol i evidentuar qartë gjatë gjithë këtyre viteve. Gjë që na bën të mendojmë që jemi dhe duhet të vazhdojmë të jemi një institucion i cili duhet mbroj fort të drejtën për informim. Dhe po zhvishenin ca ligje në fakt, figurativ. Unë do doja, sigurisht duke ju vlerësuar për gjithë qartësinë tuaj dhe për shpjegimet që na dhatë, nga qëndrimi juaj po lexoj vetëm diçka. Besoj se është shkresa që kemi dërguar ministrit. Shkresa është dërguar pra nga institucioni i avokatit popullit, është një shkresë zyrtare ministrit të drejtësisë, dërguar ministrit të drejtësisë zotit Eduard Halimi. Nuk është morale dhe ligjore shkruan avokati popullit që në shkelje të parimit të lojalitetit kushtetues të mos përfshihet avokati popullit në diskutimet për draftimin e njësor projekt ligjesh të cilët rregullojnë regjimin juridik të drejtave të njeriut të parashikuara shprehimisht në kushtetutë. Gjithashtu është një tjetër paragraf po qëndrim i këtij institucioni, tentativa për të paksuar kompetencat e avokatit të popullit dhe për t'ia kaluar ato institucioneve të krijuara në nxitim e sipërm, përveç se është denigruese për punën dhe aktivitetin profesional dhe të mirë vlerësuar të avokatit të popullit, është gjithashtu një tendencë kundërt me trendin evropian, i cili synon që kompetencat e së njëjtës fushë të shpërndara midis institucioneve të ndryshme t'ia akcentit t'ia jap një institucionit vetëm. Nëse vërtet kanë pjesë nga konfuze dhe qytetarët edhe grupet interesit të interesuar për njërin. Është pjesë nga përmbajtja e shërbimeve zyrtare që ne para 2-3 ditësh i kemi dërguar, 2 ditësh për qenë saktë kemi dërguar ministrit të drejtësisë, kryetarëve të grupeve parlamentare në Parlamentin e Shqipërisë, kryeministrit të Republikës. Është një praktikë, po themi e jona, që ka vazhduar duke vënë dieni të gjithë prezencën ndërkombëtare në vend. Është një praktikë që po vazhdon edhe me këtë emision të sotëm për të, po themi, sensibilizuar qoftë opinionin, qoftë profesionistët në lidhje me çfarë ndodh realisht me procedurën që po zhvillohet për paraqitjen propozimeve dhe miratimin e këtyre projekteve. Ne në shkresën tonë dhe në qëndrimin tonë zyrtar si institucion kemi bërë qartë disa momente kryesore që mendojmë që realisht e shikojnë si shqetësuese procedurën me anë të cilës është draftuar projekt ligji në fjalë, projekt ligjit më sa. Dhe mënyrën se si po kërkohet të miratohet. Qoftë projekt ligji për drejtën e informimit, që në vetvete është një ligj i ri, qoftë edhe projekt ligji për ndryshime në dhe disa shtesa në ligjin për mbrojtjen e dhënave personale. Qoftë është shumë delikat në fakt. Është çështje delikate, çdo çështje që ka të bëjë me drejtat e njerëzit në çdo vend demokratik janë çështje
sa pozitive, aq edhe delikate njëkohësisht. Zoti Eupi, krijohen përplasje tashmë ose më sakt juve keni kërkuar zyrtarisht ashtu si të vepron një institucion kushtetues, por që a krijon kjo një marrëdhënie të re, jo aq bashkëpunuese me midis institucionit avokatit të popullit, ministrisë së drejtësisë dhe anë tjetër shpërndarje në rast se këto ligje, pra projekt ligje miratohen në shpërndarje në strukturat përkatëse. A krijon një shpërndarje kështu si për sa i përket institucionet paktën mundohen që një projekt ligjëri, një ligjëri ose të asë kompetencat që kanë qenë. Shilohet para praktikës. Shilohet. Shikoni, ndaj punën. Nuk mendojmë që kjo është një praktikë e cila i ka shuar në ekstrem marrëdhëniet institucionale. Ne mendojmë që institucionet në një shtet demokratik, në një shtet të drejtës, sigurisht mund të kenë divergjenca për çështje të caktuara, aq shpejt mund të gjejnë edhe gjuhën e bashkëpunimit, pikërisht për të korrigjuar ato praktika që dalin dukshëm në kundërshtim me parimet në bazë të cilave funksionon sistemi institucional në shtetin e drejtës. Rasti konkret, ne kemi përdorur gjuhën ton institucionale. Ta një kërkesë zyrtare të dorëzuar. Një kërkesë zyrtare për të vënë në dieni njëkohësisht dhe për të kërkuar reflektim në lidhje me këtë praktikë që është tekur. Nuk është vonë, sigurisht edhe nuk është herët në lidhje me rastin konkret. Jemi besojnë në kohën e duhur që kjo praktikë të korrigjohet dhe gjërat shkojnë në vendin që duhet. Aty janë përmendur një sër momentesh, se theksova pak më përpara, të cilat ne mendojmë që pikërisht këtë iniciativë të ndërmarrë për të dy projekt ligjet e bëjnë që të rishikohet, të rikonsiderohet nga aktorët të cilët fillimisht e kanë paraqitur ato si të mirë që, por që në të vërtetë ka probleme në vetveten e saj, qoftë procedurë, qoftë edhe në substancë. Ka pasur reagime deri tani? Domethënë një kërkesë zyrtare duhet jetë e kthyer pas, por shpresojmë që reagimet të jenë shpejta. Të jenë të shpejta, nuk kemi vonë. Nuk kemi vonë, sigurisht nuk kemi herë të sa. Zoti Eupi, çfarë është institucioni avokatit të popullit? Pse duhet ta ketë besimin e qytetarëve? Besoj që fakti që ju si media apo mediat e tjera kanë një pasqyrim shumë të gjerë të aktivitetit të avokatit të popullit në mënyrë të përditshme flet shumë për këtë. Është demerit Zoti Totosani. Po them qytetari. Besoj që numri i ankesave që vinë institucionin e avokatit të popullit çdo ditë dhe në ato raportet tona vjetore të pasqyruara në shumatorë, po them flet shumë për këtë. Pse fitoi kaq shumë besim avokati i popullit kohët e fundit? Po besoj duhet të pyesni publikun për këtë. Sepse edhe ju na tregoni diçka. Ëh? Jo. Ja. Për të gjetur strehim të pastrehëve? Shikoni. Apo se doli për herë kundra rrymave. Sepse citoi ligjet për të dhënë të drejtën këtyre individëve? Kthehemi pse? Të mendoj, këto janë momentet e punës. Po. Me thënë, nëse do të merrni këto momente, do të kuptoni që veç tërësisë punës së madhe që bëhet në atë institucion, ka dhe momente të cilat në sensibilitetin e qoftë opinionit publik, qoftë medias, qoftë shoqërisë shqiptare, edhe ka një ndikim, ka një impakt më të madh. Jeni akuzuar kohët e fundit në fakt për sa i përket homofobisë, që po mbështesni goxha fuqishëm pjesën e jo me juve, jo, institucion. Mos e kam thënë. Hyjet drejtat e njerëzit faktikisht mund të hap një përgjigje edhe vet, po çdo ditë pothuajse në ditët e kaluara në gazetë ta ka qenë si titull. Përderisa okay. Unë jam një nga punojësit e institucionit avokatit të popullit dhe duke qenë pjesë e këtij institucioni realisht besoj që drejtat e njerëzit janë të drejta për çdo om. Çfarëdo lloj qoftë ai, çfarëdo etniti përkasi, çfarëdo minoriteti, çfarëdo jo shit në aspektin ligjor etj etj. Çështja është konsideratat e njërit apo tjetër grupim, një person apo personat tjetër, janë konsiderata tyre në opinione në një vend demokratik. Ne jemi të hapur për të pranuar çfarëdo lloj konsiderate, por nuk bëjmë kompromis në rrafshin e mbrojtjes së drejtave të njerëzit. Opinionet ngjelen opinione, ligji ngjelen ligj, e drejta e njerëzit ngjelen e drejta e njerëzit. Gjithsesi do të ketë në të ardhmen të drejta ose projekt ligje që është. Po. Përsa e përkesa e qështje? Besoj që iniciativat janë bërë tashmë publike jo vedhëm nga avokatit popullit, ka një sër institucionet shtetërore, përshirë dhe organizata që merë me këtë drejt, të cilët kanë dhënë indikacionet e tyre në lidhe me këtë qështje. A duhet të flasë në aspektin mos të marrin njerëzit vetëm në sensin më të keq që mbetet homofobia, por a janë të nevojshme këto ligje për të rregulluar këtë marrëdhënie e cila aktualisht nuk njihet në ligjet shqiptare? Çdo homofobia si vepër penale. Okej. Çdo akt normativ
i cili. Jo vetëm, a, në jetesën e përditshme, në ndarjen e pasurisë, sepse prekshin gjëra nga drejta familjare. Çdo akt normativ i cili rregullon vlera në shoqëri demokratike, vlera që mbrojnë të drejtat e njeriut, është i domosdoshëm. Është i domosdoshëm. Patjetër. Ka çështje sot që hasen në këto lloj problemesh? Apo akoma është herët në krahasim me vendet e Bashkimit Evropian. Përderisa ne kemi dhënë disa indikacione, përderisa indikacionet janë dhënë nga vetë kryeministri para disa kohësh, përderisa kjo gjë po thuhet shpesh edhe nga organizatat që merren pikërisht me këto grupime, besoj që ka ardhur momenti që mendojmë për të bërë një paketë ligjore. Ne ju morëm gjëra gjatë diskutimeve, por në thel pra të mbetemi edhe një herë në kërkesën zyrtare që avokati i popullit, institucioni i avokatit popullit i ka kërkuar, i ka dërguar ministrit të drejtësisë për dy ligje të cilat kanë qenë në kompetencën e këtij institucioni. Është më pas janë propozuar pra këto projekt ligje për të hequr si kompetenca këtij institucioni për të kaluar pak të cituara nga kërkesa juaj zyrtare janë institucione në nxitime sipër që janë quajtur nga zoti Tozani. Duke uruar dhe shpresuar që të merrni edhe një reagim së shpejti, grupe pune, tryeza të përbashkëta, pse jo kur është çështja për të parë ligje, jo për t'ia hequr, apo për të parë dhe për të sistemuar, mendoj se është një punë produktive për gjitha palët. Domos institucione. Më lejoni që unë pak a shumë dhe në mënyrë të shkurtuar të them ato momente që ne kemi cituar ato. Në radhë parë është momenti i lojalitetit institucional kushtetuesin e kemi përmendur. Ka ndër pikërisht me aspektin e bashkëpunimit parapër. Thënë draftimi, këshillimi, debatimi, deri në momentin e paraqitjes si projekt ligj, është një proces që në kuptimin e shtetit të drejtës është proces gjithë përfshirës. Jo thjesht dhe vetëm për ata institucione që mbajnë peshën kryesore në mbrojtjen e drejtave të njeriut, sikurse avokati i popullit specifikisht për rastin të drejtës për informim, por edhe me shoqërinë civile, me median, me gjithë aktorët në fushën. Gjithë grupet aktorë, grupet e drejtës. E dyta, mendojmë që kompetenca për mbrojtjen e të drejtës informimit është një kompetencë natyrale e avokatit popullit. Është një kompetencë që lind në momentin e lindjes dhe të krijimit të vetë institucionit. Besoj që hartuesit e projekt ligjeve në fjalë, sidomos për drejtën e informimit, nuk kuptojnë thelbin e faktit që në vetvete, pra, veprimtaria e avokatit popullit është realizim klasik i drejtës për informim. Që nga momenti që merret me çështjen deri në momentin që ai nxjerr produktin përfundimtar. Besojmë që këto dy projekt ligje ngushtojnë kompetencat e avokatit. Janë të drejta natyrale, quajtë ne dhe mua për çka. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit juve. Një ditë të mbar. Shpresoj të kemi informuar në fakt me këtë pjesë gjithë pjesën e interesuar të publikut, gjithë grupet e interesit, ndërkohë që ne vetëm fakt do ndalemi tek hapësira publicitare sepse pas pak do të kthehemi në vitin 2004. Çfarë ndodhi? E zbulojmë. Transmetim të drejtë për drejtë. Unë pak më parë ju fola për një datë, një vit, një çështje e cila sot diskutohet masivisht. Nuk besoj se është vetëm një komunitet i cili, është i prekur, por ka edhe shumë njerëz adetar, adetarës, të cilët vërtet janë ndjeshëm kështu kësaj çështje. Çështja e Shame është një çështje shumë e veçantë, ndryshe nga çështja e Kosovës. Është një çështje e cila në fakt le të themi edhe për faj, edhe për të keqen e historisë në ato vite. Kur filloi, kur kishim një shtet shqiptar jashtëzakonisht shumë të dobët, një shtet shqiptar i cili sapo kishte dalë nga pushtimi otomane me radhë, është një çështje e cila në fakt kur fillon ta mësosh e kur shikosh shumë fotografi të atij vendi kaq bukur, do të thuash vërtet që është një pregulli, një perlë e cila ndodhet në jug Shqipërisë, jo pjesë e Shqipërisë, një perlë e ekonomike, një perlë e bukur toksore, një shtet, një vend, më fal, një pjesë e Shqipërisë shumë e fuqishme, një krajinë shumë e fuqishme, e cila në fakt, për frikë të grekëve,
nga kjo krahi, nga këta burra që jeton atje, nga pasuria e madhe që kishin, edhe nga të mirat materiale që dispononin, edhe nga frika për të marrë ndoshta edhe pushtetin Greqisë dhe për të komanduar atë për shkak të zgjuarësisë, bën që ta masakronin dhe ta largonin nga ato Trojë. Një pjesë ta çojnë dhe të bëjnë një shkëmbim masiv me Turqinë, pjesën muslimane, një pjesë të vinë në Trojë shqiptare dhe të jetojnë ditët e sotme ku numërohet një numër i madh rreth 200.000 çam në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë territorin shqiptar dhe pjesa ortodokse të mbetet atje. Një pjesë që e di gjuhën shqipe shumë mirë, por kur shkon në ato Trojë nga frika greke, e presionit grek, si fillim nuk të përshëndesin, ama kur ti flasësh më pas, do të kuptosh që ata mbetën gjak shqiptare dhe kanë të njëjtat tradita si ne. Edhe përveç sa historikut, ne jemi sot në aktualisht për të diskutuar me një rezolutë që është quajtur një drejt kombëtar për shtetasit shqiptar, një drejt gjithashtu që përcakton edhe të gjitha marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë, pra mes vendeve fqinje. Servet Mehmeti është i njohur, përshëndetje, mirëmëngjes, mirëmëngjes për të gjithë. Mbështetjen publike të kësaj çështje, të kësaj rezolute, është edhe ka dhënë kontributin e tij shumë të mirë edhe në vitin 2004, atëherë kur nisi edhe diskutimet me ndërtim. Kryetar unë e quaj bashkëhartues, bashkëpunues, hartues, si të doni. Faleminderit që jeni. Faleminderit dhe juve. Besi bëri një shpjegim historik. Sepse e njeh këtë çështje. Po, ne kemi ne të tjerë duam edhe të dimë pak për fillesa. Besi dhe si Besi, mira e mira, dim tam, pavarësisht nga krahinat. E ndjejnë, dhe Besi foli me ndjejnë. Dhe nëse më lejoni unë pak historinë mund bëjë, po, ku qëndronë çështja, po, pa tjetër. Dhe çfarë kërkojmë. Problemi është se çështja çame duhet të gjykuar në 2-3 probleme ose 3 shtylla kryesore. Mm-hmm. Kush kemi qenë, ç'pësuam dhe pse? Kjo është rëndësishme. Dhe çfarë kërkojmë? Problemi është që Çamria, si gjithë Shqipëria dhe vendet përreth, vjen nga Pelazgo i Lirë. Mm-hmm. Dhe më vonë Çamria përbësh nga tre fise. Se sprodët, mëllosët, kalëm. Kalëm. Nëse vim përsërim, vonë, janë despotatet e pirit. Kemi pirën e pirit, pasaj despotatet e pirit. Pra, pirua ka lindur në ledhës si masi o serianet, një fshatë të Çamërisë. Në përpjekje dhe lustrat e ti me Helenët ose me Maqedonasit, shpesher Piroja e Pirit ishte aleat me Maqedonasit në ato lustrat që bëheshin parciale. Pra, me këtë duhet të them që e Piri, si që quajnë kohët e fundit, oh, në shekullin, asnjëherë nuk ka qenë i Greqisë. Nuk ka qenë Helen. Ka qenë Helen. Problemi tjetër është që despotatët e Pirit, gjinë Bëshpata, gjinë Zenebishti, e tjerë, pra ishin të fesë katolike, pra se gjithë zona e Balkanit, Perandorisë Romake ishin të fesë katolike. Me ndarjen e Perandorisë Romake në të lindjes dhe në perëndimit, atëherë lindja ishte kaloi në ortodoksi. Ortodoksi do të thotë që duke qenë katolike është reformator, reformator të kësaj lloji feje, ndërhyrje të kësaj lloji feje, siç është për shembull muslimanizmi, po, islamizmi, po, me bektashizmin, po, që kanë po pjesë e saj. Në këtë kuptim, ortodoksizmi, që ishte në u kryon në perandorinë lindjes, u quhet perandoria e Bizantit. Mm-hmm. Në këtë territor binde edhe ishte Shqipëria, Çamria, po, dhe edhe zona tjera. Por, natyrisht edhe feja. Më pas,
Në që fëse do të shikojmë periudën e pushtimit Osman në Balkan, dhe në që fëse do të lezojmë historinë e Skënderbeut nga kronisti Marin Barleti, është e çuditshme se unë e kam lezuar në të ri, tani jam rikthyer për të parë. Dhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu i thonë, sa princi i Kastriotëve, sa Skënderbej, aq edhe princi e Epirit, në të gjitha librat e tij, edhe në botimet e huaja. Pra këtë nënkuptojmë që ky territor asnjëherë nuk lidhjet kanë qenë shqiptar në vazhdimsi. Problemi tjetër që qëndron në faktin sepse nëse do vim shumë udhëtar, historian, kronikan të ndryshëm, vitet e fundit para shekullit të kaluar, Çamënin e quanin Shqipëria e poshtme. Shqipëria e poshtme. Edhe në hartë, deri në shekullin e kaluar, para 1800-1900. Po, para formimit të shtetit grek, sërish. Para formimit. Tani, ka një problem këtu që Çamëria, duke qenë një krahin e mrekullueshme, një krahin që është një nga tre perlat e Europës, pavarësisht se nuk e ka modernizimin se është. Po, sepse kanë mbetur. Për efektet, po, se është toka jon. Ka qenë në synimet e Venetikut, të Romës, të Venetikut, dhe po dhe shovësh në Pargën, e ka pas Venetiku, në Artë, dhe gjithë bregdetin, këshu, gjithë kohën në sundimin e Venetikut, dhe asnjëherë në sundimin e Helenëve, ose më vonë si të themi grekëve. Me fillimin e revolucionit grek, 1823, nga 21. Misja në Odesë e grupit studentor me emrin Feliksi Eteria, atëherë detyrimisht i kërkuan ndihmë Ali Pash të Pelenës, pra Pasha i Tjaninës, dhe ranë në dakordësi që të krijosh një lidhje midis Suljotëve, midis Çamëve, Muhamedanëve dhe Grekëve, kundër perandorisë. Në fakt, në krye të pjesës muslimane, ka qenë uvu shefi policisë dhe i sigurimit të pashajit, Tahir Abazi, që është një trim, një shumë inteligent burrë, që drejtonte këto punë në pashallëkun e Janinës. Por, në betejën që bë pranë Prevezës, forçat Çamë u masakruan nga një pjesë e grekëve. Pikrisht në momentin që kjo marrëveshje do të shkonte ke mbreti Oton për ta firmosur. Atëre Tahir Abazi, që përfaqësonte pjesën muslimane, u shqetësua dhe u revoltu. Dhe i drejtohet Kolokotronit, i drejtohet Ispilandit, që bëhet kështu. Ata mbeten ngushtë, i thonë, për çfarë bëjmë luftë? Është edhe ngatrohen problemet, po si ishte ngatres, sepse duheshin goditur muslimanët. Por në 21-shin, tani, të nëzitojmë, në 21-shin, grekët shpallën teorinë e homogenizimit, të cilat përshkruan shumë bukur edhe në librin e historianit grek Jorgos Margaritis. Kjo për shkak se në Greqinë asaj kohë kishte shumë ble, homogenizim do të thotë kishte shumë hebrej. Nuk kishte pak grek shumë. Homogenizim do të thënë fe shtet. Një fe, një shtet, s'ka tjetër, shtet, fe. Dhe filloi puna, lufta ndaj çifutëve që ka qenë vendi i parë në Evropë deri në vitin 30 sa mori Hitleri, që ka bërë masakra ndaj çifutëve. Pra kjo ishte një nga arsyet tashi që jetoi. Arsye tjetër është në 24-ën, si që dinë edhe kanë sanë edhe të tjerë, në 24-ën, Jani Koletis
shpallim me galo idejnë. Ideje madhe do me thënë për zgjerim teritoresh, asi kuptim tjetër, për zgjerim teritoresh, për të kryuar një Bizant gjëra të vogër, por grek. Në këtë kuptim, të dyja këto gjëra bën atë që ata të kishin synimet e tyre ndaj krahinës Shamërisë. Nëse do të vim më pas, do vim në 13-ën, 13-a është masakrimi i Shqipërisë nga Europa. Masakrim në territore, në territore dhe në popull. Masakrim që ka bërë Europa, e cila duhet të ndjejë përgjegjësinë dhe duhet të japi kontributin e vet në rregullimet e çështjes shqiptare. Sepse ky masakrim ka bërë që populli shqiptar dhe Shqipëria një shekull e sa të vuaj, si asnjë popull tjetër i Ballkanit. Ashtu. Atë që tha afërsisht kryeministri anglisë Tony Blair në Kosovë, afërsisht që ne po korrigjojmë gabimet historike, dhe pra kjo është avantazhi, pavarësia e Kosovës është një korrigjim i gabimeve historike të vitit 1913. Europa duhet të vërë gishtin në plag dhe të korrigjoj ato që ka bërë. Bukur. Me i përshkak të kohës të lukëm, zotë i Servet, jemi nga që ora është vetëm 10 minuta i fundit. 10 minuta i përmbledhje. Po. Është çështja e Çamërisë, krajina Çamërisë. Po. U vunë në shtetin grek. Tu kemi i gjibëj me një logik shumë qartë. Ata nuk tentuan për të na trajtuar në asnjë moment neve si minoritet, ose si qytetar grek. Por për një herë, filluan nga masakrimi. Shfarosin, do të më. Në shfarosje, kjo ishte, do me thënë. Dhe është ajo që, keni thënë edhe ju e tjere, është ajo masakra e Projit Selanit. Pra një varë masiv, që i mashtruan dhe po, i masakruan. Krerët e... Vim në 14-ën që u bë shtetësia greke. Teritorit Çamërisë ose Çamëve. Atëherë, Çamët s'kishin që të bënin, se në një shtetë që u vendosë. Por nuk ndruan komësi. Filluan reformat agrare. Vetëm në Çamëri. Shkurtimi tokave, shkurtimi teritoreve. Topografët, gjithë administrata ishte greke. Usajua shkëmbim analeje, konferenca e Sevrës, pasnaje e Lozanës, ku Kaklamanos përfaqësuesi grek pranoi që ata me gjithmonë janë musliman, po nuk janë turq. Presioni i qeverisë shqiptare, presioni i Çamëve gjithë dhe u ndërpre. U ndërpre se edhe presidenti i Greqisë në 26-ën Teodoro Pangalas tha: ata janë të një feje muslimane, por ata janë shqiptarë, edhe duhet të gëzojnë të gjithë drejtat e minoritetit. Asë një vit nuk e mbajtën, e hoqin. Erdi ma Venizelosi dhe pasaj me Daksaj, që ta shkurtojmë. Filloi lufta italo-greke. Dhe me thënë, Shqipëria ishte një vend i pushtuar. Në luftën italo-greke dhe para saj u internuan si që shtënë, nga 16-75, 450 veta vdiqen. Ata i liroi Gjermani, i liroi pushtimi Gjermani. Në interim, sigur nga ana njerëzore ta marrim, se lidhet me diçka tjetër kjo punë, ti më shpëtove jetën, unë të ngre pushkën. Megjithatë, Çamët ishin, krahina ishte komplet e çarmatosur. Kur kryen nga internimi, bën sa alternativa Çamët në Frarë, se nuk ishte asgjë, vetëm gratë, tokat, prodhimet, asgjë nuk punohesh, në kush do të punonte. Bënë sa alternativa në Prarë, po paria e Çamërisë i ndaloj. Edhe Jani Sharas thotë kështu, historiani grek. Nëse Çamët do ishin kriminel, ata moralisht duhet kishin bërë kërdin për hakmarje, nuk e bënë. Atëhere, lindë pyetja. Pse? Një pregatitje, një vazhdimësi e një diskriminimi, e masakrimit, e tjera. Dhe që u vunë në zbatim në
vitin 44, qershor 44. Tani, u gjet lufta, u gjetën trazirat e luftës dhe u bë kjo masakra. Po nga ku shu bë masakra? Qeveria pro-fashiste e Ralisit, që kishte rreth 30,000 trupë me Gjermanin. Atere, përdorën instrumentin gjagatar Napoleon Zerbën, si që përdori po këtë skenar Miloševiqi, Karadžićin dhe Vladićin në Bosje edhe në Kosovë, dhe përdorën Napoleon Katilin, Napoleon Zerba. Pra, dhe çudia më e madhe është kjo, që ata i krijuan, i kërkuan Paris, Çamëris, që nesër do të hym, të Paramthis do të hym, dhe do jetojmë njësoj. Hynë në 7 në orën 1, hëngrën e drekën bën masakrën. Gjuhëti mbi njerëz, gjuhëti mbi fëmijë, gjuhëti mbi gra, gjuhëti mbi të gjithë. Dhe kjo mori rrugë në të gjithë Çamërinë. A bën rezistencë Çamërinë? Po. Bën rezistencë në Minin, kur nacionalistë ishin në kryet kësaj pune, dhe pjesë e Bregdetit, ku ishte edhe fshati im Arpiza, nga rezistenca që i bën zërvistëve në Minin, kaluan pa u masakruar. Rezoluta që në vitit 2004? Po! Kemi këtë pauzën për shkak të shtetit komunist të cili... Dakor, dakor, në vitit 2004. Të një problemi është ky. Shire e Çamërie. Po. U kryon në 1991, u shpal në 10 janar. Dhe, dhe gjithë Çamët, me krijimi në këti organizmi dhe me ndryshimet e sistemit, shpresuan shumë. Faktikisht, shpresat e tyre, të drejtat e tyre, gjatë periudhat ndryshme, nuk janë marrë seriozisht nga politika e shtetit shqiptar, me përjashtim të vitit 94, kur parlamenti dhe presidenti Seli Berisha dekretuan 27 qëtëshorin ditën e genocidit grek në Çamëve. Tani përpjekjet e komunitetit Çamëve, me përmes shoqatës Çamërie kanë qenë shumë të fuqishme, natyrisht me luhatje se politika ka ndryrë herë pas here për të mbajtur si kokra për votim. Megjithatë në 2004 unë isha kryetar, u zgjodha kryetar i shoqatës së Çamërie. Në 2003-shin në nëndor marrë vesh që kryetari i ballit tëmtar Shpëtim Rogji kishte tentuar për të futur një rezolut, takohemi me të, i marrë listën e deputetëve. Dhe kryesisht deputet, 35 deputetë që kishin firmosur, ishin kryesisht socialistë dhe të djathë të të partive të vogla. Por, pikrisht filluam punën. Punën e kemi filluar që nga presidenti Amerikës Bush, me relacionin Blair, Berlusconi, Schroeder, Chirac, Solana, gjithë bashkimit evropian, presidenti Republikës Mojsiu, kryetarit kuvendit Servet Pullumi, kryetarit opozitës Seli Berisha, kryeministrit Fazan Osman, gjithë partive politike, gjithë televizioneve e tjera, dhe me njëherë krijuam një situatë të elektrizuar gjithë trupit diplomatik në Shqipëri. Dhe filluam bisedat televizive, intervistat, takime me presidentin Mojsiu. Presidenti Mojsiu, një burrë shteti, një patriot i nderuar, tha, ju keni të drejtë. Shteti s'ka bërë atë që duhet. Unë angazhohem. E treta, presidenti Mojsiu, kur i shprehëm qëllimet tona, tha, punoni, ju keni drejtën tuaj, mos keni frikë. Natyrisht që filtrojnë gjërat. Dhe ne filluam me grupet parlamentare, me komisionin e jashtëm, me Ilir Zelen, me të tjere, me të tjere, ngelëm në parlament, sa më thoshin ku e me rogën. Problemi ishte ky, që ne mundëm të kalonim atë në komisionin e jashtëm. Mundëm të kalonim në komisionin e jashtëm dhe në seancë parlamentare. Në seancë në parlamentare ishte një ditë shiu, që gjithë Çamët, nga Saranda, nga gjithë rrethet, ishin në shi që bindet shiu kalam, dhe u futë rezoluta në parlament. Qudia me madhe dhe bukuria me madhe, asaj dite ishte, se Gramoz Ruqi në një anë ngresh, s'ka burë nane, këtu më s'ta firmosi, më s'ta miratoj këtë rezolut. Ba mirë topi në anë tjetër, një... Të gjithë deputetet, ishte një gjë e forikën që nga në një moment caktuar, zoti Pullumbi thotë e shtym seancën për një formulim politik. Ishte një çudi që këpun, më gjitha të ishim të nga zlujerë. Atere,
nuk pash, nuk kishim një përfaqësues çam, dhe kja mas dy ditësh mlodha këshillin e përgjithshëm, argumentova formimin e partisë. Dhe sot, dhe vazhdova atë punë dhe sot kemi dy deputet. Fal. PDI. PDI dhe pastaj bashkimi. Bashkimi. Çfarë ndryshon me, më fal, një pyetje të fundit se vetëm një minutë kemi. Çfarë ndryshon në marrëdhënie me Greqinë? I qëtë ligjë luftës apo jo? Ne duam ligjë luftës, është absurd, është absurd, dhe Europa nuk nërhyn këtu që dy shtetet janë NATO. Si është të mundur ligjë luftës, po me bazë e ligjë luftës janë pronat, që a i ka bërë sekuestrën konservative. Që shkë punë, nuk lijen plejtë, mosha ime ose më plejtë të kalojnë kufirë. Nuk është logikë, nuk është e moralshme. Prandaj, në këtë kuptim, masë duhesh një emision më gjatë për të qeruar më si shumë gjëra. Juve do të na duhet ndoshta edhe një kopje e asaj rezolutës. Ta lexojmë. Faleminderit shumë. Dgjoni, nëse e vazhdoni emisionin sot, ndoshta do të vazhduam për seancën e tretë parlamentare, kam qenë një vit në ndjenjë penale. Oh. Po, do ta riflasim atëherë. Mirë, zoti Servet, do të duhet të flasim në një takim tjetër të shpejtë në fakt në emision për një orë më gjatë. Zauruam për shkak që të hyjmë në çështje të zauruam rezolutën. Është rëndësishme historia, është rëndësishme gjithçka, kështu që mirë, në rregull, po rezoluta është në momentin, megjithatë do të sqaroj. Përpjekjet që u bën në fund edhe nga dy deputetët tanë zorën në pamje të vërtetën e 2004-s. Vojtjet dhe përkushtimin e komunitetit të gjerë qanë dhe shqiptarëve djetë. Faleminderit që ishin në studio, do të ritakojmë sërish. Ne ju përshëndesim një ditë të mbarë, të bukur edhe të qetë. Flasim sërish për ditën